Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni mes ditës në Top Channel, në fakt në transmetimin tonë maraton, të cilin e kemi zhvilluar çdo fundjavë që është prej 2 muajsh, por sot do të flasim për zhvillimin e ditës së sotme, për shëmbjen e godinës së teatrit kombëtar gjatë natës, zhvillim ky që ka sjell tension rreth teatrit ku po protestojnë aktivistë dhe përfaqësues të opozitës, ndërsa deri tani ka 37 të shoqëruar. Po ashtu, do të jemi si gjithmonë me të rejat e fundit nga situata e COVID-19 në vend, si dhe me lidhjet me gazetarët tanë në vend dhe më gjërë, por qëndrojmë në fillim tek zhvillimi kryesor, shëmbja e teatrit kombëtar. Lidhemi me gazetarin ton Andi Bora, që ndodhet që në orët e para të mëngjesit. Atje, Andi, përshëndetje, si është situata tani që flasim rreth godinës së teatrit? Gjenta të përshëndese dhe unë si shihet prej mbi një orë nuk ishte tensione dhe nuk ishte përplasje, por siç mund shihet në këto pamje ka filluar përsëri përplasja mes qytetarëve dhe efektive të policisë. Duhet thënë që ne kemi zgjedhur këtë pikë këtu Gjenta për të raportuar për faktin sepse qytetarët kërkojnë që ne si media të largoheshim, pra pati një farë intimidimi ndaj medias sonë, por nuk kanë munguar edhe ndaj mediave të tjera, prandaj është pikërisht ky pozicion që ne kemi zgjedhur pra për të raportuar. Do të afrohemi disi me kujdes, duhet thënë që tashmë përgjuhet edhe me shishe kundrejt efektive të policisë. Thirrjet janë poshtë diktatura, duket tashmë që është një situatë le të themi e tensionuar në këto momente. Po ashtu policia ka forca të shumta të policisë, të cilat kanë krijuar një perimetër sigurie për të shmangur pra që qytetarët të mund të pengojnë ndoshta edhe aksionin e shembjes së ka nisur ka pasur përplasje, pra nga informacionet që ne kemi janë 37 të shoqëruar. Po ashtu policia e shtetit ka dalë edhe me një deklaratë ku thotë që me kërkesë nga Inspektorati i Mbrojtjes Territorit i Bashkisë Tiranë, forcat policisë së shtetit janë për mbështetjen e aksionit të nisur shënore të para të mëngjesit të sotme për zbatimin e vendimit të Këshillit Bashkiak të Tiranës për shembjen e godinës së teatrit kombëtar për të japur rrugë projektit të ri për rindërtimin e tij. Gjatë aksionit, thot policia e shtetit, në terren janë shoqëruar 37 persona të cilët kundërshtuan me forca po tentuan të pegonin autoritetën në zbatimin e vendimit. Ashtu policia e shtetit thotë që po vjon veprime procedurale në bashkëpunim me prokurorinë dhe i fton qytetarët nëpërmjet këtij komunikimi që nuk lejohen tubime dhe grumbullimet për shkak të aktit normativ për sa i përket COVID-19 dhe thotë që mos respektimi i distancës sociale rrezikon gjithë përpjekjet disa javore të gjithë qytetarëve të cilët kanë respektuar me rigorozitet pra udhëzimet. Siç mund të shihet pra në këto momente Gjenta vijon që përsëri situata të jetë tensionuar mes protestuesve dhe efektive të policisë, të cilët kanë krijuar një kordon. Duhet thënë që kordonet janë krijuar nëpërmjet efektive. Kemi një të shoqëruar. Sa të shoqëruar janë gjithsej deri tani dhe Gjenta që vjen në rritje. Sipas komunikimit të policisë Gjenta që ka ardhur rreth një orë më parë, kanë qenë 37 të shoqëruar që kanë qenë mes tyre aktivistë të cilët kanë protestuar pra kundër shembjes së godinës së teatrit kombëtar, po siç mund ta shikoni nga pamjet Gjenta u shoqëruan edhe 2 persona të tjerë. Duhet thënë që ka pasur shoqërime të vazhdueshme nga ana e policisë, pra është një numër që ndryshon për sa i përket shoqërimeve për faktin që ka pasur pra tensione të herpasershme mes protestuesve dhe efektive të policisë. Ata që janë shoqëruar për në polici, Andi, operatori Yner Vimbuzi mund të na ndihmojë me pamje. Më thuaj Gjenta? Ata që janë shoqëruar për në polici janë artistë nga Alanca në mbrojtje të teatrit dhe aktivistë e politikanë të opozitës, apo jo? Po Gjenta, janë pjesë e shoqërisë civile, janë grupimi i artistëve, janë po ashtu edhe përfaqësues të politikës pra të opozitës të cilët janë shoqëruar dhe duhet thënë që kanë qenë pra pjesë e prej shumë kohësh pra e Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe duhet thënë që 3 ditë e fundit normalisht situata le të themi ka qenë e nxehtë nga pikpamja e politikës për sa i përket edhe protestës. Duhet thënë që kemi pasur përfaqësues të opozitës si Monika Kryemadi, po ashtu edhe Luzin Basha, të cilët kanë zhvilluar
takime pra me përfaqësuesit për ditën e sotme për shkak të aksionit që u ndërmor nga ana e bashkisë dhe inspektoratit të mbrojtjes territorit pra për shembull në Godinës në orën 4:30 minuta të mëngjesit të sotëm kemi pasur këtë numër të shoqëruarish. Andi, ndërkohë ti e ke ndjekur gjatë gjithë kohës, le të themi, aksionin. Ky grumbullim në këto përmasa që e shohim në këto momente, kur ka filluar afërsisht? Ka filluar që në orët e para të mëngjesit, ne kemi mundur që t'jemi rreth orës 7 në momentin kemi filluar transmetimin ton të drejt për drejt. Ka pasur një grupim, normalisht ka nisur me më pak qytetarë dhe pastireve që kanë bërë artistët cilët janë shoqëruar, që kanë njoftuar normalisht të njohur të tyre dhe ka filluar ka ardhur le të themi një numër në rritje. Operatori ynë Ervin Buzi mund na ndihmojë dhe me planet tjera pra që është rruga që të drejton për nga mysumshëri që ka edhe andej qytetarë të cilët pra janë grumbulluar, disa kanë zgjedhur të qëndrojnë me maska të respektojnë le të themi një distancë sociale, por me sa duket është e pamundur për shkak edhe të grumbullimit që është bërë. Pra, siç po thoja, është një numër i cili ka ardhur në rritje për sa i përket situatës dhe protestës që ata po zhvillojnë pra për shembjen e teatrit. Ndërkaq në anën tjetër Genta normalisht fadromat vjojnë pra që të shembin teatrin, ashtu si aksioni ka nisur që në orët e para të mëngjesit. Genta? Andi, ne do të jemi her pas here në lidhje së bashku, por do të mësojmë edhe zhvillimet në Partinë Demokratike, cilat kanë qenë pikërisht reagimet e Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadit deri në këto momente. Elda Menga do të na njohë me vendimin e opozitës. Elda, përshëndetje. Cili është pra vendimi i opozitës, çfarë deklaroi më herët Monika Kryemadi? Të përshëndes Genta, në fakt për të dytën herë Monika Kryemadi është rikthyer në selinë e Partisë Demokratike, ajo pak minuta më parë ka mbërritur sërish me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim zotin Petrit Vasili dhe i është bashkuar mbledhjes së Alaat. Dhe më herët kemi pasur edhe mbërritjen e Fatmir Mediut, krye republikanit, së bashku me nënkryetarin e tij të partisë, e po ashtu edhe të Demokristianit Nart Ndoka. Me sa duket pritet që kjo mbledhje e Alaatëve të marrë një vendim përfundimtar për aksionin e ri opozitar. Me sa duket, opozita e bashkuar ka vendosur ta konkludojnë në një tryezë të përbashkët edhe vendimin pas shëmbjes së teatrit kombëtar. Në fakt, Monika Kryemadi ka zbuluar më herët në takimin që pati në orët e paraditës me Lulzim Bashën edhe ka lënë të kuptohet me sa duket edhe një vendim të mundshëm të opozitës së bashkuar. Ajo ka folur për mosbindje civile, Genta. I ka bërë thirrje qytetarëve të mos i përgjigjen më dhe të mos e njohin shtetin e Edi Ramës, të mos i njohin taksat e Edi Ramës, të mos e njohin këtë drejtësi si pasaj të kapur me prokuror të cilët bëjnë pazare të fshehta në kurriz të qytetarëve. Unë nuk e besoj në fakt, Genta, nëse do të mund të kemi rikthim të protestave kombëtare të opozitës, por nuk do të mungojnë protestat lokale, por vendimi mbetet tryezës së opozitës së bashkuar. Ka pasur një gjuhë të ashpër për Monika Kryemadi, e cila në orët e para të mëngjesit është shoqëruar në polici e më pas për t'u lënë e lirë, por unë për më shumë juftoj të ndjekim pjesë nga deklarata e saj. Mendoj që mesazhi im që këtu është për qytetarët shqiptar, mos njohin shtetin e Edi Ramës, mos të njohin postobllogjet e Edi Ramës, mos të njohin gjobat e Edi Ramës, sepse parat e tyre po i përdore Edi Rama për dhunë ndaj tyre, po bëj thirrje që shqiptarët mos njohin Edi Ramën, drejtsinë e Edi Ramës që vazhdon dhe flen gjumë, po bëj thirrje për prokurorët që hanë dhe pinë në qendrat e drogës dhe që ngelen peng i shantazheve të përgjimeve që i bëjnë nëpër tavolina ku hanë dhe pinë, po i bëj thirrje shqiptarëve që të mos njohin bastardët që përdorin Shqipërinë për benefitet e tyre financiare dhe u bëj thirrje shqiptarëve që të mos lejojnë që jetën e fëmijëve tyre t'ia lënë në dorë një grupi kriminal. Mos njihni taksat e Edi Ramës se ju mbylli në shtëpi dhe taksën e ujit e paguani 10 fish më shumë, ju mbylli në shtëpi dhe ju ka sjell faturat e energjisë elektrike 2 fishin e asaj që harxhoni.
Ndoqëm pra deklaratën e Monika Kryemadit të bërë gjatë paraditës së sotme. Ndërkaq do shkojmë tek Muhamet Veliu, I cili ndodhet në një tjetër kënd rreth teatrit. Muhamet, si paraqiten situata, cilat kanë qenë reagimet e politikës presidentit Meta dhe kryeministrit Rama? Genta të përshëndes, është e njëjta panoramë si ajo që përcolli vetëm pak minuta më parë kolegu I kronikës Andi Bora. Vjojnë për para teatrit jenë një numër I konsiderueshëm protestuesish të cilët her pas here tentojnë të çajnë kordonin policor për t'u afruar teatrit aty ku tashmë fatdromat janë duke e shembur. Brenda protestuesve ka edhe ish deputet e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po ashtu edhe të Partisë Demokratike. Janë qytetarë të Tiranës, janë po ashtu shumica atyre që po protestojnë simpatizant të opozitës. Ndërkohë do doja theksoja dhe një tjetër çështje, Genta, nuk kanë munguar intimidimet ndaj gazetarëve. Ne jemi këtu për të raportuar minut pas minute atë çfarë është duke ndodhur, por protestuesit në vend që të fokusohen te kauza e tyre, pra protesta për shembull e teatrit, intimidojnë media dhe gazetarët për të bërë punën e tyre. Siç dhe ne, gjatë gjithë kësaj kohe, Top Channel, Top News ka qenë në transmetim të drejtë për drejtë të gjitha zhvillimeve, qofshin protestet e opozitës apo zhvillime të tjera. Ne kemi raportuar me objektivizëm dhe profesionalizëm dhe të njëjtën gjë jemi duke bërë edhe sot. Për sa I përket reagimeve të politikës, Genta, I pari që ka reaguar ka qenë presidenti I Republikës Ilir Meta, I cili thotë pak orë më parë në kulmin e errësirës, mafia urdhëroi shkatrimin jo vetëm të një prej monumenteve të trashëgimisë kulturore më të rrezikuara të Europës, por edhe të çdo iluzioni për ekzistencën e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Kjo pamje, thot presidenti Ilir Meta, do kujtohet njësoj si kazmat e diktaturës në vitin 1967 mbi kishat dhe xhamit. Ky është një krim kushtetues, sekson presidenti I Republikës, ligjor dhe moral I paamnistueshëm. Ndërsa kryeministri Edi Rama ka publikuar një video ku tregohet se si kanë qenë disa vepra publike të Tiranës, si për shembull sheshi Skënderbej, Pazari I Ri, Bulevardi I Ri, Arena Kombëtare, Parku Fëmijëve I Liçenit, vepra të cilat kanë hasur kundërshtime të forta, por sot janë një vlerë e shtuar për qytetin e Tiranës. Po ashtu kryeministri Edi Rama këtë video ilustruese se si kanë qenë këto objekte dhe se si janë sot, e mbyll me komentin, janë të njëjtët, ngrihen kundër çdo projekti në Tiranë, nuk e duan zhvillimin, por Tiranën nuk e ndalin dot. Ky ka qenë reagimi I kryeministrit Edi Rama. Genta. Muhamet, të falenderoj për raportin tënd dhe për informacionet që solle, sigurisht do të kemi të tjera lidhje së bashku. Ndërkaq që rikthehemi të flasim për emergjencën e situatës koronavirusit në vend, do t'i referohemi pikërisht bilancit së ditës së sotme dhe do të lidhemi në vijim me gazetaren ton Kristi Gongo. Kristi, cila është vatra kryesore e Covid, cili është bilanci që ka bërë sot Task Forca e Shëndetësisë? Genta, të përshëndes, 946 është numri në totali të prekurve me koronavirus që në fillim të epidemisë deri më sot. Dhe vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar pozitiv me koronavirus 13 raste të reja. Të gjitha këto raste duhet theksojmë se janë në qarkun e Durrësit dhe janë kontakte të mëparshme me vatrën e re që u krijua në qytetin e Durrësit në një fasoneri. Dhe punonjësit e fasonerive kanë infektuar edhe të afërmit e tyre. Dhe si pasojë kemi 13 të prekur me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit. Megjithatë duhet theksojmë, Genta, se nga 946 raste të infektuarish me koronavirus që në fillim e deri më sot, vetëm 200 raste janë aktive dhe 76% e tyre janë shëruar. Pra është një e dhënë e rëndësishme dhe pozitive që duhet parë. Dhe gjithashtu, për të thënë më tej në lidhje me numrin e të shtruarve në spitalet Covid, në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, por dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, kemi vetëm 13
të shtruar, ku vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive, ndërkohë që duhet kujtojmë se ditën e djeshme në bilancin që bëri me dije Ministria e Shëndetësisë kishim të shtruar 19 persona. Pra, po përmirësohet dita ditës e dhëna në lidhje me shërbimin mjekësor që duhet të marrin këta pacientë të prekur me koronavirus dhe shumica prej tyre janë duke u ndjekur nga mjeku i familjes apo janë të izoluar në shtëpitë e tyre. Por për më tepër, Genta, unë juftoj të ndjekim deklaratën e Ministrisë së Shëndetësisë. Janë testuar 260 qytetarë, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 13 prej tyre, të gjithë në qarkun e Durrësit. Rastet e reja pozitive janë kontakte të personave tashmë të konfirmuar pozitiv, ndërkohë vazhdon hetimi epidemiologjik aktiv në terren. Në vendin ton, aktualisht janë 200 persona aktiv me COVID-19, kryesisht nga zonat Tiranë, Berat, Shkodër, Krujë. 17 janë pacientët e shtruar, 3 prej tyre në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën thirrje edhe një herë qytetarëve. Lutemi të respektoni distancimin fizik dhe higjienën personale. Shmangni vizitat tek të afërmit për çfarëdo lloj arsyeje. Bizneset të respektojnë protokollet strikte. Qytetarët jenë të kujdesshëm të mos neglizhojnë shenjat e sëmundjes COVID-19. Ndaj për çdo shenjë klinike, kontaktoni në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për pyetje të tjera apo këshillim psikologjik, keni në dispozicion linjën e gjelbër 0800 40 40. Ndërkohë në vim do të shkojmë sërish me pamjet drejt për drejta tek teatri kombëtar, lidhemi sërish me gazetarin ton Andi Bora për të mësuar se si është situata në këto momente. Genta, duke se në këto momente kemi një situatë më të qetë ndryshe nga kur nisim të raportim në orën 12 ku pati përplasje mes protestuesve dhe efektive të policisë, pra që kanë krijuar një kordon, pra një perimetër sigurie për të që ky aksion pra i shembjes të vijojë lirisht pa pasur përplasje. Por nga ana tjetër, Genta, dua të lexoj edhe një komunikat të policisë së shtetit, një komunikat sqaruese, e cila thotë se policia e shtetit garanton opinionin publik me përgjegjësi të plot ligjore dhe morale se çdo akuzë përfaqësuesve të partive politike apo individëve të tjerë për gjoja, ushtrim, dhune apo armatim në trupat e përfshira në operacion janë të pavërteta, fundekrye dhe vërteta është se forcat operacionale të policisë kanë bërë detyrën në kushte të vështira si rezultati mungesës së plot të mirëkuptimit nga ana e të grumbulluarve në territorin e teatrit kombëtar. Pra bëhet fjalë për momentin kur ka nisur aksioni dhe deklaratat që janë bërë në media apo dhe nga përfaqësues politike. Nga anën tjetër, policia shton nga kundërshtimi me forcë i tyre, pra nga ana e artistëve që mbronin aktivistët ndaj policisë, ndaj kundërshtimi me forcë i tyre, ndaj kërkesës së policisë për t'u larguar, janë goditur dhe lënduar me sende të forta 2 punonjës policie të cilët po marrin trajtim mjekësor dhe fatmirësisht policia janë jashtë rrezikut për jetën. Për veprimet arbitrare, thotë kundërshtim me forcë të forcave të rendit, në detyrë janë shoqëruar sipas ligjit dhe u janë marrë deklarime 37 personave në përputhje të plot me procedurën përkatëse. Asnjë për të shoqëruarve nuk është shoqëruar si gazetar në detyrë. Bëhet fjalë pra për Alfred Lelo, pra gazetari Alfred Lela që u tha se është shoqëruar, por policia thotë nuk është shoqëruar si gazetar në detyrë. Policia bën thirrje organizatorëve dhe individëve të mos vijojnë të thyejnë ligjin duke shkelur parashikimet e aktit normativ. Pra kjo ishte edhe deklarata dhe komunikimi publik pra i policisë së shtetit për situatën e cila ka nisur që në orën 4:30 të mëngjesit, pra me përplasje nga ana aktivistëve, shoqërisë civile, artistëve, po edhe përfaqësuesve politikës që kanë qëndruar pra deri në orën 4:30 ku ka nisur edhe ky aksion. Siç mund të shihet në këtë moment, situata Genta vijon të jetë në qetë, kemi thirrje tashmë që po bëhen, le të themi, ndaj policisë, në anën tjetër pas kordonit të policisë vijon pra shembja e të dyja godinave, pra edhe teatrit kombëtar dhe e teatrit eksperimental. Duhet të thënë që forcat e policisë janë të gjitha në gatishmëri, kordoni pra është formuar përmes forcave të rendit, është policia bashkiake, po ashtu forca shqiponja janë të pranishme, gjithashtu janë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, pra të cilat kanë qenë aty nëse situata do të agravonte apo do të agravoj më tej. Kjo pra është situata që paraqitet deri në këto momente Genta.
Andi, të falenderoj për informacionet e po ashtu për pamjet live që na solle. Pra, si që raportoi gazetarion Andi Bora, situata duket më e qetë në këto momente, lidhur me grumbullimet pranë sheshit pranë teatrit kombëtar. Ndërkaq që ne vazhdimisht do t'i referohemi sigurisht situatës COVID-19 në vendin ton, gjë që e kemi bërë prej gati 2 muajsh, sidomos në fundjavë, në transmetimet tona maratone të drejt për drejta. Kujtojmë se nga e hëna në fakt do të ketë dhe lehtësim të mëtejshëm të masave, por në fakt në këto momente ne do të shkojmë tek gazetarian Bruna Kërqyku në Elbasan. Njoftohemi për një postblok të krijuar në daljet e Elbasanit për të mos lejuar makinat të vinë drejt Tiranës. Ndjekim Bruna Kërqykun për informacionet. Përshëndetje, në fakt ky postblok në dalje të qytetit e Elbasanit pranë fshatit Bredashesh ekziston prej disa ditësh, kjo për faktin që një bashkie e gjelbër nuk mund të lëvizë lirisht drejt një bashkie të kuqe siç është Tirana pa autorizim, por sot këtu ka pasur një përshkallëzim të situatës për shkak të protestës që po zhvillohet në kryeqytet për shembjen e teatrit kombëtar, dhe ky postblok policie sot i ndihmuar edhe nga forcat e ushtrisë në anën tjetër nuk lejon asnjë lëvizje me apo pa autorizim. Janë bllokuar të dyja drejtimet drejt Tiranës, qoftë rruga e vjetër, ajo në drejtim të Qaftë-Krabës, siç po shihni pamjet e ofruara nga operatori Ardian Qosja, por qoftë edhe autostrada në drejtim të Tiranës, sot janë krejtësisht të bllokuara. Kjo për shkak se ka pasur një njoftim të opozitës për një bashkim drejt Tiranës në protestën për teatrin kombëtar atje. Këtu janë përfaqësues të opozitës dhe ish deputet të Partisë Demokratike, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë dhe herë kanë diskutime apo debate me policinë për t'i lejuar ata të kalojnë në drejtim të kryeqytetit për të mbrojtur ashtu siç ata thonë teatrin kombëtar. Por nuk do të lejohet asnjë lëvizje sot, policia vazhdon të qëndrojë në këtë postblok dhe nga Elbasani nuk do të ketë asnjë dalje në drejtim të Tiranës. Ju kujtoj edhe një herë, postbloku i policisë në daljet e Elbasanit pranë fshatit Bredashesh ekziston prej një jave, që prej datës që Elbasani u caktua si zonë gjelbër dhe lëvizja drejt Tiranës do të ishte jo vetëm e kufizuar, por edhe e kontrolluar në masa më të rrepta sigurie për të mos lejuar në mënyrë të tillë një përhapje të mëtejshme të virusit, pra mundësinë e infektimit në Tiranë dhe më pas përçimit drejt zonave të gjelbra, por ndërkohë sot nuk do të ketë asnjë lëvizje, qoftë edhe me autorizim, për të evituar grumbullime dhe protesta të mëtejshme në kryeqytet. Vazhdojnë të qëndrojnë këtu përfaqësuesit të opozitës, të cilët nuk dëshirojnë të largohen dhe herë siç ju thash, kanë konfrontime me policinë e shtetit, e cila nuk i lejon ata të lëvizin drejt kryeqytetit. Siç e shihni edhe nga këto pamje, edhe pse policia kontrollon autorizimet e mjeteve, drejtuesit e cilëve kërkojnë të lëvizin drejt kryeqytetit, një gjë e tillë nuk lejohet. Nuk lejohet edhe dalja në drejtim të rrugës së vjetër të Tiranës, në drejtim të Qaftë-Krabës. Kjo në fakt ka shkaktuar edhe bllokimin e zonave pra të fshatrave aty pranë që kërkojnë të lëvizin apo që kanë mbetur në qytet dhe kërkojnë të kthehen në shtëpitë e tyre, por kjo situatë do të vazhdojë deri në përfundim të protestës në kryeqytet. Këtu nuk do të lejohet asnjë lëvizje. Ne do të kemi her pas here edhe biseda me përfaqësuesit e opozitës për të parë më tepër se ç'kërkojnë ata, me një reagim të policisë së shtetit gjithashtu për të mësuar se deri kur do të qëndrojë ky postblok i vendosur në Elbasan dhe cilat janë urdhrat e mëtejshëm. Pra ka lëshime në raste të tilla siç do të ishin emergjencat shëndetësore. Nga momenti që ne ndodhemi këtu, un kam parë vetëm të lëvizin mjete të rënda të ndërtimit, por asnjë mjet tjetër çfarë do arsye të ketë pasur ai. Këto janë informacione deri në këto momente nga Elbasani. Ne do ta kërkojmë sërish linjën nëse këtu do të ketë zhvillime të mëtejshme. Bruna Kërqyku, falenderoj për raportin tënd live nga ky postblok në Elbasan, që ka bllokuar pra mjetet për të ardhur në Tiranë. Ndërkaq, siç u thash edhe më parë, në këtë transmetim maraton, fokusi ynë do të jetë si tek emergjenca e koronavirusit në vendin tonë, të cilën e kemi transmetuar me informacione dhe raportimet gazetarëve tanë pa pushim, por po ashtu do të jetë fokusi edhe tek ngjarja e ditës, tek shëmbja e teatrit kombëtar dhe reagimet që ka sjell ky aksion. Por le të lidhemi tani me Kristina Fidhin, e cila ndodhet në
KKV për të na raportuar për ikjen e punëtorëve sezonal drejt Greqisë. Përshëndetje Kristina, sa persona pritet ikin sot në Greqi? Mirtita, agenta nga pikalimi i KKV-s, tani në këtë moment e situata duke disi e qetë, kemi një rritje temperaturave, është gati 34 gradë në këtë momente, është një rritje me një hershme, kështu që fluksi kryesor ka qenë gjatë orëve të mëngjesit, 24 orët e fundit janë drejtuar drejt Greqisë 197 persona, kryesisht punëtor sezonal. Ajo që vlen të theksohet është se fluksi është pothuajse i njëjtë për gjatë 2-3 ditëve të fundit, por me shumë gjasa do të kemi një rritje të numrit e atyre që largohen drejt Greqisë që prej ditës së nesme, pasi edhe koha nuk premton shumë, tashmë sezoni në bujqësi i vjeljeve sidomos ka nisur në Greqi dhe edhe pala greke është duke nxituar në fakt për t'i tërhequr sa më shpejt punëtorët. Një problem që u përsërit edhe sot në mëngjes, por edhe dje, ishte ai i konfuzionit me dokumentacionin, kështu që autoritetet kanë bërë thirrje që të gjithë emigrantët që kanë një kontratë pune për në shtetin grek duhet të verifikojnë edhe pikalimin që është specifikuar për të kaluar, sepse një pjesë e tyre presupozohet të kalonin prej Kapshticës dhe ishin gjendur sërish në KKV. Kështu që ajo merr rëndësi dhe ka pasur kthime pas për të drejtuar nga pikalimi i dur. Vlen të theksohet që edhe fluksi në hyrje është disi i rëndësishëm, nga momenti që më përpara nuk kishim fare fluks, tani kanë hyrë gati 160 persona sot. Bëhet fjalë për emigrantë shqiptar që jetojnë në Greqi dhe do të shkojnë në banesat e tyre për të karantinuar. Ky është ritmi ditor që po ndiqet dhe vlen të theksohet që edhe ky numër është gjithnjë më i lartë ditë pas dite. Fluksin kryesor do ta kemi që prej mbrëmjes së sotme edhe do të kulmojë orët e mëngjesit të nesër. Kristina, të falenderoj për informacionet që solle lidhur me punëtorët sezonal që po nisen drejt Greqisë. Ka qenë fakt një marrëveshje mes dy shteteve që edhe pse kufiri aktualisht është i mbyllur të funksionojë në fakt sipas rregullave dhe protokolleve të caktuara pikërisht ikja e punëtorëve sezonal drejt Greqisë. Ndërkaq, Voskopoja po bëhet gati për të pritur vizitor pasi nga nesër hapen baret dhe restorantet. Atje ndodhet Dhoriela Çule. Përshëndetje, Voskopoja ka pasur një pranverë ndryshe këtë vit, i kanë munguar gjatë këtyre muajve pushuesit dhe vizitorët që vinë nga gjithë Shqipëria dhe jo vetëm. Ndërkohë që duke qenë se prej ditës së nesërme do të rikthehen restorantet dhe baret, banorët janë duke u përgatitur për të ofruar sërish mikpritjen e tyre. Edhe pse sot është ditë fundjavë dhe në kohë të zakonshme Voskopoja do të ishte e mbushur me njerëz, përsëri është brazët, ndërkohë që ende nuk kanë nisur rezervimet e para, por gjithsesi banorët dhe bizneset këtu janë duke bërë përgatitjet e fundit për t'u rikthyer sezonit turistik dhe për të pritur të gjithë ata që do të zgjedhin fshatin turistik me klimën e freskët dhe atraksionet e shumta. Edhe kishat nga dita e nesërme do të rihapen për të vizituar nga të gjithë ata që zgjedhin që përveç natyrës të bëjnë edhe pak turizëm kulturor dhe të shijojnë të gjitha atraksionet e këtij fshati. Gjithsesi, duket se do të jetë disi e vështirë për bizneset që operojnë këtu që t'i rikthehen normalitetit të tyre dhe të shihen përsëri njerëzit e shumë të cilët e mbushin këtë fshat gjatë fundjavës dhe sjellin gjallërinë e tyre duke u argëtuar në zona të ndryshme të Voskopojës, duke shijuar klimën e favorshme, temperaturat e freskëta, gjelbërimin, por edhe shumë aktivitete të tjera që mund të bëhen në fshatin turistik. E gjithsesi, gjithçka do të jetë gati, qoftë për pushuesit që do të vinë ndoshta edhe nga Korça apo zonat përreth Voskopojës, por edhe për ata që jetojnë në qytete të tjera që janë zona të gjelbërta dhe që mund t'i drejtohen pikërisht këtij fshati turistik. Dhoriela, të falenderoj për informacionet live nga Voskopoja turistike, e cila siç na raportove ka marrë masat pra për të pritur vizitorët. Ndërkaq ne do të kemi një shkëputje publicitare, por do të rikthehemi menjëherë në studion e lajmeve në maratonën tonë. Do të jemi fillimisht me zhvillimet e ngjarjes së ditës pikërisht tek teatri kombëtar. Qëndroni në Top Channel, rikthehem pas pak.
Ju përshëndes sërish nga maratona e Departamentit të lajmeve këtu në Top Channel. Do të shkojmë menjëherë me pamjet live nga ngjarja e ditës, nga shëmbja e teatrit kombëtar gjatë natës, një ngjarje e cila ka sjell tension rreth teatrit ku po protestojnë aktivistë dhe përfaqësues të opozitës, por edhe artistë alancës në mbrojtje të teatrit. Ka një reagim, ka reagime në fakt nga të gjitha palët, të cilat i kanë bërë të ditura gazetarët në lidhjet tona të herpashershme gjatë ditës sot, por së fundmi Bashkimi Evropian gjithashtu nëpërmjet delegacionit këtu në Tiranë shprehu keqardhjen që palët nuk u përfshin në dialog para shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Gjithashtu delegacioni bëri thirrje për përmbajtje dhe shmangje të përshkallëzimit të situatës. Lidhemi me gazetarin ton Andi Bora, i cili ka ndjekur ngjarjet që në orët e para të mëngjesit. Andi, përshëndetje, shkurtimisht atëherë cila është situata sërish në këto momente që flasim. Të përshëndes edhe unë Genta në këtë lidhje direkte, duke se situata tashmë është disi më e qetë, ndryshe nga që ishte rreth 30 minuta më parë ku pati përplasje mes protestuesve, për artistëve, aktivistëve, po ashtu dhe përfaqësuesve të politikës me policinë, duket pra se tashmë kemi situatë më të qetë. Operatori ynë Ervin Buzi mund të na ndihmojë me pamjet direkte. Duhet thënë që policia ka krijuar një kordon të gjatë perimetri, i cili pra për të mos le të themi mos ndikuar nga qytetarët ky aksioni i shembjes teatrit, i cili ka nisur që në orën 4:30 minuta të mëngjesit të sotëm. Por duhet thënë që protestuesit qëndrojnë pra përpara kordonit policisë, her pas here, siç thash, kemi pasur tensione, kemi pasur përplasje, është gjuajtur në drejtim të policisë edhe me bidona ujë, po ashtu qytetarët kanë tërhequr edhe le të themi dhe barrierat metalike që ishin vendosur përpara galerisë, por tashmë duket disi më e qetë. Duhet thënë që le të themi grupet e qytetarëve të protestuesve që po qëndrojnë këtu janë të shpërndarë. Operatori ynë Ervin Buzi ndoshta mund ta ndihmojë me një plan panoramik se si paraqitet situata e qytetarëve, pra siç mund të shihet, qytetarët janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit e po ashtu vijojnë më tej në pjesën tjetër që shkon pra në drejtim të rrugës Myslim Shyrin. Anën tjetër, siç mund të shihet, nga pjesa e ministrisë për të vijuar më tej në sheshin Skënderbej, policia ka krijuar të kordon, pra dhe nuk lejon qytetarët të kalojnë më tej. Ndërkaq që Andi, siç e dim, ka edhe të shoqëruar në polici. Më thoj Genda. Pra ka të shoqëruar në polici dhe pikërisht le kujtojmë edhe një arsyet që ka dhënë policia pikërisht për shoqërimin e artistëve dhe ish deputetëve të opozitës. Policia ka bërë edhe një deklaratë publike për sa i përket të shoqëruarve ditën e sotme pas aksionit që nisi për shembin e teatrit në 4:30 minuta. Sipas njoftimit zyrtar, i cili është rreth një orë më parë, kemi 37 persona të shoqëruar, por në lidhje të tjera direkte që ne patëm mundëm të shinim që numri të shoqëruarve vjon të rritet her pas here kur ka përplasje mes qytetarëve të policisë, por është një numër që është në përditësim e sipër. Sipas njoftimit të policisë, duhet gjatë aksionit në terren shoqëruar 37 persona të cilët kundërshtuan me forcë apo tentuan të pengonin autoritetet në zbatimin e vendimit, pra vendimit të Këshillit Bashkiak të Tiranës për shembjen e teatrit. Nga ana tjetër, policia ka reaguar pra dhe me deklaratë tjetër të dytë publike për sa i përket disa pretendimeve, le të themi, që janë ngritur nga përfaqësues politike, deklaratat të tyre që janë ngritur nga përfaqësues të politikës, po ashtu edhe nëpërmjet mediave, dhe thotë se garanton opinionin publik pra policia e shtetit me përgjegjësi plotëligjore dhe morale se çdo akuzë përfaqësuesve të partive politike apo individëve të tjerë për gjoja ushtrim dhune apo armatim në trupat e përfshira në operacion janë të pavërteta, fund e krye. Ndërkaq që një reagim ishte edhe për sa i përket shoqërimit që u bë gazetarit Alfred Lela, por sipas policisë zoti Lela nuk ka qenë në detyrë, pra nuk ka qenë si gazetar në momentin që është shoqëruar, por është shoqëruar si qytetar. Ndërkaq kjo është situata që vijon, siç mund të shihet, kemi edhe pjesën që teatri është pjesa e godinës së teatrit eksperimental që po shembet, ndërkaq her pas here në momente që ka shembje të tilla dhe qytetarët kanë reagime të tyra, siç janë në këto momente
ne kemi reagime vetëm me thirrje. E qartë, me sa duket Gjenta? fadromat janë duke vazhduar punën e tyre, po shihnim pak më parë se dukeshin edhe shtëllunga tymi që vinë si pasojë e vazhdimit të shëmbjet, pikërisht pas krave të tu, Andi, në këto momente. Ne do të jemi sërish në lidhje bashk, por le të shkojmë me njëherë tani tek gazetarja jon Elda Menga për të na treguar se çfarë po ndodh në pranë selisë së Partisë Demokratike, atje ku siç mësuam pak më parë, kryetari Basha ka mbledhur aleatët dhe pritet në fakt një vendim nga ana e opozitës për qëndrimin që do të mbahet në vijim. Elda Menga na sjell informacionet e fundit. Gjenta, të përshëndes sërish, në fakt ka mësuar edhe diskutimet më të fundit brenda tryezës së aleatëve. Zoti Basha më herët Gjenta ka paralajmëruar se do të ketë vendime të rëndësishme politike dhe një prej tyre është edhe pjesëmarrja në tryezën e nesërme të Këshillit Politik. Me shumë gjaz, mbledhja e ditës së hënë do të bojkotohet nga opozita e bashkuar, për sa kohë sipas tyre Edi Rama ka përdorur dhunë jo vetëm ndaj qytetarëve, artistëve, por edhe eksponentëve të lartë të opozitës së bashkuar, më falni. Ende nuk është marrë vendimi final, por është shumë e pritshme që opozita ta bojkotojë mbledhjen e ditës së nesërme. Një mbledhje e cila edhe pak ditë më parë u vë në pikpyetje për shkak edhe të flisjes mes palëve për dy pika kryesore, të cilat ishin cilësuar edhe nga kryeministri Edi Rama si pika të panegocueshme, që kishin të bënin me përzgjedhjen e administratës zgjedhore dhe po ashtu edhe vetingun e anëtarëve të kolegjit zgjedhor. Pra, dita e sotme ishte vendimtare e orët e para të mëngjesit të prishjes së teatrit për të vënë në pikpyetje edhe pjesëmarrjen e opozitës në marrëveshjet dhe tryezat politike me mazhorancën. Ndërkohë, me shumë gjaz, vendimi më i pritshëm nga opozita e bashkuar është bojkoti ose më saktë mosbindja civile. Mosbindja civile që sipas Monika Kryemadit është e vetmja formë kundër përgjigje ndaj kryeministrit Edi Rama. Ajo ka folur për mosbindje totale civile, që qytetarët të mos i përgjigjen shtetit të Edi Ramës, të mos i njohin taksat dhe po ashtu të mos njohin postbllokjet e vëna nga kryeministri Edi Rama për shkak të pandemisë. Ka pasur edhe një opsion tjetër që kanë qenë protestat që është diskutuar në mbledhjen e tryezës së aleatëve, në fakt një kërkesë më së shumti që vjen nga forumet e Partisë Demokratike, po ashtu dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, por kjo formë e reagimit vjet në pikpyetje për sa kohë është në fuqi edhe shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme nga ana e qeverisë për shkak të pandemisë së Covid-19, i cili ndalon tubimet dhe grupimet masive deri më 23 qershor. Pra, më shumë se protesta kombëtare, me sa duket vendimi final i opozitës së bashkuar do të jetë mosbindja civile e qytetarëve, një paralajmërim që është përforcuar dhe një vendim që është përforcuar në rrjetet sociale dhe nga ish kryeministri, më falni, Sali Berisha, i cili ka bërë thirrje qytetarëve pas shëmbjes së teatrit për mosbindje totale deri në largimin e Edi Ramës nga pushteti. Ne jemi sërish këtu pranë selisë së Partisë Demokratike, ku do presim edhe njoftimin zyrtar nga ana e aleatëve të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj sapo të përfundojë edhe kjo mbledhje, ku do të shpallet edhe vendimi i pritshëm i opozitarëve. Ishin pak a shumë këto diskutimet brenda selisë blu me dyert të mbyllura. Zoti Basha ka mbajtur kontakte edhe me forumet dhe strukturat e Partisë Demokratike, të cilat janë shpërndara shumica e prej tyre në terren. Nuk presim ndofta një mbledhje fizike të kryesisë së Partisë Demokratike apo dhe ish grupit parlamentar për shkak edhe të numrit të madh të anëtarëve në këto dy forume, po zoti Basha ka mësuar që ka kontaktuar me pjesën më të madhe të zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike, pjesë edhe e këtyre strukturave. E qartë. Pra, Elda, do t'jemi në pritjet një vendimit. Falenderoj për informacionet e deri tanishme në studio. Për shëmbjen e teatrit kombëtar reagoi edhe Europa Nostra, që kujdeset për trashëgimin kulturore në kontinent. Një ditë e trisht për trashëgimin, demokracinë dhe sundimin e ligjit në Shqipëri dhe Europë, e cilëson veprimin kjo organizatë. Europa Nostra, Federata Pan-Europiane për trashëgimin kulturore, ka reaguar përmes një statusi në rrjetin social Twitter, teksa fadromat kanë nisur shëmbjen e dy godinave të teatrit kombëtar në Tiranë. Një ditë e trishtuar për trashëgimin kulturore në Shqipëri dhe në Europë. Një ditë e trishtuar për demokracinë dhe sundimin e ligjit në Shqipëri dhe në Europë. Orët e para të mëngjesit të sotëm, autoritetet shqiptare arrestuan aktivistë të shoqërisë civile dhe nisën shkatrimin e teatrit të mbrojtur kombëtar në Tiranë,
Thuhet në mesazhin e këtij organizmi të përkushtuar ndaj mbrojtjes së trashëgimisë kulturore të kontinentit të vjetër e të konsideruar si një zë të rëndësishëm për institucionet ndërkombëtare si Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës dhe UNESCO. Ajo ka status konsultativ me UNESCO-n dhe njihet si një partner OJQ. Mediat e huaja raportuan me njëherë prishjen e godinës së teatrit kombëtar. Në lajmet e tyre pasqyrohen përplasjet e protestuesve me policinë dhe kërkesa e kreut të opozitës Lulzim Basha për rrëzimin e qeverisë. Irida Avasia sjell një përmbledhje të shtypit ndërkombëtar për teatrin. Forcat shqiptare të rendit u përplasën me mbështetësit e opozitës, të cilët ishin duke protestuar kundër prishjes së godinës së teatrit kombëtar në Tiranë, shkruan Washington Post. Policia largoi nga ndërtesa një grup artistësh dhe disa drejtues opozitar mëngjesin e së dielës, përpara se makineri të rënda të nisnin shembjen e saj. Vendimi i qeverisë për shkatrimin e teatrit të vjetër kombëtar të ndërtuar nga italianët, kur ata pushtuan Shqipërinë gjatë luftës së dytë botërore, është kundërshtuar nga artistë dhe qytetarë të tjerë që kërkonin rinovimin e tij. Një politikan i opozitës tha se 30 persona përfshirë një gazetar u ndaluan nga policia. Autoritetet nuk kanë komentuar mbi këtë raport, thot gazeta prestigjioze. Ajo shkruan më tej se pamje televizive treguan Monika Kryemadhe, drejtuese e një partie opozitare dhe bashkëshorte e presidentit të vendit, duke u futur në një furgon policie. Pozicioni i presidentit në Shqipëri është më së shumti një post ceremonial, kujton Washington Post, i cili shton më tej se kreu i Partisë Demokratike në opozit Lulzim Basha i ka bërë thirrje qytetarëve të rrëzojnë qeverinë për shkatrimin e teatrit. VOA thekson nga ana tjetër se tensionet kanë vijuar për orë të tëra. Shumë qytetarë, thot ajo, i kanë sfiduar rregullat e ndalimit të lëvizjes për shkak të pandemisë së Covid-19, duke u grumbulluar në zonën rreth teatrit, ku her pas here ka pasur përpjekje për të çarë kordonin e policisë, ndërsa aty janë shfaqur dhe njësi të trupave speciale. Në vijim ne do të rikthehemi të flasim, ashtu siç kemi bërë zakonisht në maratonat e fundjavës të dedikuara për emergjencën e koronavirusit në vendin tonë, por sigurisht sot do të shohim dhe do të shikonim sigurisht gjithçka që po ndodhte pranë teatrit kombëtar, pa e ditur pra se çfarë zhvillimesh do të kishte aty. Por sidoqoftë ne në çdo moment do t'japim edhe shumë informacione lidhur me atë çfarë kishim para përgatitur për ju sot, lidhur me emergjencën e koronavirusit. Dhe Himara është një nga destinacionet e jugut të vendit për pushime, por si po bëhet gati ajo për t'ju përshtatur situatës së pandemisë, ne do të lidhemi me kryetarin e Bashkisë së Himarës, Gjergji Goro. Zoti Goro, përshëndetje. Së pari si paraqitet gjendja në zonat që mbulon Bashkia Himar, por gjithashtu edhe si duket situata me hapjen e bareve dhe restoranteve nesër. Përshëndetje nga Himara, siç e shikoni jemi buz detit jon. Situata paraqitet e qetë, njerëzit mezi po presin që të hapet sezoni turistik. Përgatitjet kanë filluar me kohë dhe të gjitha lokalet dhe baret, restorantet po përshtaten me protokollet e reja në mënyrë që të jenë gati. Hoteleria pothuajse është gati për hotelet që janë dhe pronarët që janë këtu, mbeten vetëm problematika e atyre pronarëve që vazhdojnë të jenë jashtë shtetit dhe pamundësia atyre për të ardhur në kohë. Por besoj që Himara do të jetë e gatshme që të shërbej turistëve gjatë gjithë kësaj periudhe dhe të mund të dalim nga kjo situatë dhe të shpëtojmë turizmin për këtë situatë të krijuar. Zoti Goro, për sa i përket masës bar, restorante të funksionojnë, ndërsa plazhet jo. Cili është reagimi i bizneseve në lidhje me këtë masë, pasi plazhi, deti janë baza e turizmit në këtë zonë për këto biznese, por po ashtu sa ndikon dhe kjo gjendje e re tek Bashkia e Himarës? Unë mund të them që në qoftë se nuk do ishin marrë masat në kohë nga qeveria, nuk do të mund të hapnin as restorantet dhe as baret në këtë periudhë. Kështu që ato do të vinë hap pas hapi dhe besoj që shumë shpejt edhe protokollet e plazheve do të hapen dhe besoj që nga java do na dalin edhe udhëzimet e reja të cilat ne kemi diskutuar me ministrinë dhe shumë shpejt, ndoshta dhe javën që vjen ne të kemi gati edhe plazhet, pavarësisht se ne pothuajse gati kemi,
thjesht për t'i përshtatur me masat e reja. E qartë. Ndikimi që do të ketë në bashki do të jetë shumë i madh, për arsye se të ardhurat që ka bashkia e Marrës janë kryesisht nga turizmi, ashtu si dhe bizneset, edhe ne presim turizmin që të krijojmë të ardhura për të bërë investime të tjera. Megjithatë, ne jemi përshtatur edhe si bashki, kemi marrë vendimet në këshillat bashkiake për të ardhur në ndihmë bizneseve, por në të njëjtën kohë edhe ne si bashki kemi mundësi që me të ardhurat e pakta që do të krijohet paktën të bëjmë shërbimin e pastrimit, shërbimin e mirëmbajtjes, ndriçimit, këto që kanë të bëjnë kryesisht me çështjet të shërbimit. Zoti Goro, unë ju falenderoj për gjithë informacionet që sollët në këtë intervistë live në maratonën e lajmeve në Top Channel. Ndërkaq që së bashku shkojmë dhe njëherë me pamje të tjera live që na vijnë tani nga sipër me dron për të parë situatën rreth teatrit kombëtar. U raportua vazhdimisht gjatë paraditës së sotme për tensionet herpashershme rreth godinës midis njerëzve, personave të grumbulluar për të protestuar për shëmbjen e teatrit, por edhe forcave të policisë të cilat u thirrën për ndihmë nga Inspektorati për mbrojtjen e territorit për mbarvajtjen e këtij aksioni në Tiranë. Jemi gjithmonë me pamjet live pra, që na vijnë nga zona pranë teatrit kombëtar në fillim të bulevardit. Do të kemi her pas here sigurisht pamje të tilla për të përcjell ngjarjen e ditës, por në vijim do të ndjekim vazhdimisht edhe informacionet për situatën e koronavirusit në vendin ton. Pak më parë ishim në lidhje me Himarën, me plazhet tona atje, ndërsa në vijim ne do të shkojmë tek plazhet në Greqi sepse sot është dita e dytë e plazhit atje. Artur Bibe ndodhet në një nga plazhet e hapura. Artur, përshëndetje, si është kjo ditë e dytë e plazhit hapur në Greqi? Përshëndetje Genta zonja Zotrinj, një ditë tepër e gëzueshme për gjithë qytetarët grek. Plazhet janë mbushur plot me gjithë kapacitetin maksimal të tyre, kudo shikon njerëz të kënaqur që më në fund nuk ka masa për Covidin dhe mund të qarkullojnë lirisht. 2 muajt e karantinës kuptohet që kanë patur efektin psikologjik te të gjithë njerëzit dhe tani sapo masat u liruan, më në fund janë derdhur në plazhet e vendit dhe po freskohen, po argëtohen, po kalojnë mirë. Natyrisht ka kufizime për sa i përket distancës, të cilën me sapo vëmre edhe në pamjet tona duken Genta, njerëzit bajnë distancë, nuk kanë nevojë për këshillime, rrin 2 deri 3 metra larg njëri tjetrit, nuk ka shezllone për momentin në plazhet e vendit. Më vonë gjatë ditëve në vazhdim do të lejohet të vendosen dhe shezllonet. Gjithsesi, situata është e qetë, njerëzit janë shumë të gëzuar dhe më në fund erdhi vera dhe të gjithë po i gëzohen diellit të bukur që karakterizon Greqinë, Genta. E ndërkaq ka udhëzime të reja për ata që kalojnë 90 ditëshin në Greqi, e kjo na intereson, fakt cilat janë këto kufizime? Po, Genta, t'i sqarojmë edhe një herë bashkëdhetarët tanë të cilët ndodhen në Greqi për arsye turistike pra për 90 ditëshin, pata gjatorëve të natës vonë dhe sot paradite pata kontakte me drejtorinë e kufirit në Ministrinë Greke të Rendit, por edhe me pikat kufitare të Kafshicës, të Kakavizë dhe të Qafvotës, ku autoritetet greke më shpjeguan se si do të procedohet. Duke filluar nga nesër, kushdo person që ka shkelur lejen e qëndrimit në Greqi para datës 17 mars, datë e cila është mbyllur kufiri midis 2 vendeve, do të gjobitet pasi ka shkelur rregullat e qëndrimit në Schengen. Për pjesën tjetër të qytetarëve që kanë shkelur pa dashjen e tyre ose për arsye madhore siç është emergjenca Covidit, Genta, do të jenë 2 procedura. Së pari është procedura e lejimit direkt pa gjop në varësi të policit pra që ndodhet në pikën kufitare. Do të shikoj dokumentat, është parë që personi ka shkelur vizën, polici do të vendosë se do të gjobis apo jo. Përse është kjo, Genta? Në fakt, qeveria greke ka dhënë një urdhër verbal lidhur me mosgjobitjen e qytetarëve. Është pasojë e marrëveshjes midis kryeministit Rama dhe kryeministit Mitsotakis. Por ky urdhër nuk është shkruar në fletorin zyrtare ende. Pra, teorikisht është ende në fuqi. Çdo polic në pikën kufitare mund ta interpretojë pra ligjin si të dojë. Ajo çfarë është dhënë urdhri, Genta. Nëse do të gjobitet sepse polici nuk e ka në fletorin zyrtare, pra nuk është ligji i qeverisë, personi gjobitur atë moment do të bëjë një kërkesë për fshirjen e gjobës dhe automatikisht gjoba do të fshihet.
Do të thënë, njëra procedurë është në heshtje kaloni largoni dhe procedura e dytë është të gjobis, po në moment afshi gjobën. Bëhet fjalë vetëm për persona të cilët kanë shkelur ditët e qëndrimit mbas datës 17 mars Genta. Për persona që kanë shkelur ditët e qëndrimit para datës 17 mars do të gjobiten mbas ligjeve në fuqi. Në çdo rast, autoritetet do të jenë aty për të konsultuar dhe për të orientuar personat të interesuar. Janë shumë të thjeshta gjërat Genta, dhe pas një nevojë asnjë ndryrë nuk do të duhet. Faleminderit për shpjegimin tënd, Artur, falenderoj për lidhjen live. Faleminderit. Ne do të shkojmë tani në Londër për të biseduar me doktor Altin Hoxha, mjek i specializuar patolog në shërbimet urgjente që prej 10 vjetësh në disa spitale në veri perëndim të Londrës. Zoti Hoxha, ju përshëndes në kushtet e pandemisë konkretisht, çfarë roli keni në urgjencë dhe pacientët me Covid atje? Mirdita, neve jemi nga shërbime shëndetësore që kemi marrë përsipër prezantimet e njerëzve që e kanë me merak ose kanë simptoma të Covid. Ata mund të kontaktojnë shërbimet e komunitetit dhe ata i drejtojnë drejt nesh për një ekzaminim. Kur arrin në shërbime shëndetësore të tona, neve bëjmë një ekzaminim shëndetësor dhe një vlerësim në qoftë se ata kanë prezantim Covid ose jo, edhe në qoftë se kanë prezantim Covid, neve i japim drejtim në qoftë se ata janë sëmundje të rënda, ti shtrojmë në spital, ti menaxhojmë në komunitet sipas protokollit. Doktor, konfirmoni ju një zbutje të forcës së sëmundjes? Po, e konfirmojmë se e shikojmë që e prezantime me simptoma Covid po ulen. Neve tani po përqendrohemi më tepër tek menaxhimin edhe pacientëve të tjerë që i kemi lënë si një farë mënyrë pasdore. E qartë dhe me sa kemi mësuar në fakt ka edhe pacient që vinë për arsye të tjera. Pikërisht është gjendja me sëmundjen aktualisht. Media britanike raporton se çështjet me ankthin dhe trompozat ose piksin e gjakut janë disa nga patologjit që lidhen me koronavirusin. A e ndeshni ju këtë fenomen në punën tuaj të përditshme tashmë? Shumë gjëra kryesore janë për sa i përket trombozës, neve vumë re që në javën e parë ose të dytë të paraqitjes së sëmundjes në Evropë, që kishte pacient që prezantoheshin me trombozë në mushkëri ose cerebrale, prezantimin e parë pa pasur simptoma Covid. Që cilën ne kuptuam pastaj që ishin të lidhura me Covidin. Kështu që neve i ashtuam që në fillim, që se prezantimet filluan, të ashtuam protokollit përveç simptomave se gripit dhe temperaturës dhe kollës, dhe gjithë pacientët që paraqiten me dhimbje gjoksi dhe frymarrje, se marrje fryme, ose me pasoja neurologjike, ti konsiderojmë si Covid që në fillim. Kemi pasur raste dhe fatale të prezantimeve, kështu që neve ato i kemi si e themi red flag që duhen siguruar. Në këtë prezantim pastaj kemi edhe njerëzit me ankth. Prezantimet me ankth, neve tani jemi në situatë të tillë që një pjesë e madhe e gjitha prezantimeve janë të lidhura me sëmundje mendore. Shoqata kemi një kolegji mbretëror i psikiatrisë ka paralajmëruar për një tsunami të sëmundjeve të mendore, që nga depresioni, ankthi dhe psikozën. Neve menaxhojmë përgjithësi, e kemi vënë re që njerëzit që paraqiten me Covid kanë një përgjithësi ankth, po fillon të paraqiten më tepër nga java e tretë dhe katërt, kur ata e ka kaluar simptomat e Covidit, pastaj ndihen me ankth. Kemi edhe grupin e dytë të pacientëve me sëmundje mendore që vinë të lidhura përgjithsisht me izolimin. Kemi vënë re një ngritje shumë të pacientëve me sëmundje mendore që janë të rinj edhe nuk kanë pasur probleme mendore përpara. E qartë, pra do duhet le të themi një gatishmëri edhe në fronte të tjera nga ana e mjekëve për të përballuar jo vetëm vetë shfaqjen e sëmundjes COVID-19, por edhe pasojat e saj. Doktor Altin Hoxha nga Londra, ju falenderoj për informacionet dhe ju uroj punë të mbarë në vijim.
Do të kemi një tjetër shkëputje të shkurtër për të rikthyer pas pak me maratonën e Departamentit lajmeve në Top Channel.
Jemi rikthyer sërish në transmetimin ton të drejt për drejt maratonës së Departamentit të lajmeve në fundjavë, e fokusuar kryesisht tek emergjenca e COVID-19 në vendin ton, por sigurisht sot fokusi ka qenë edhe tek ngjarja e ditës, tek shëmbja e teatrit kombëtar dhe tensionet që ka sjell kjo ngjarje aty përreth, pikërisht nga aktivistë, artistë dhe përfaqësues të opozitës. Ne do të lidhemi tani menjëherë me gazetarin Muhamet Veliu, ka pasur sigurisht reagime pas kësaj ngjarje, por cilat janë reagimet e ndërkombëtarëve? Dëgjojmë Muhamet Veliu. Genta, të përshëndes, ka reaguar delegacioni i Bashkimit Evropian për nisjen e shëmbjes së teatrit. Përmes 2 mesazheve në Twitter, delegacioni BE-s thotë se prishja e teatrit kombëtar erdhi në një kohë kur ne kërkuam dialog midis autoriteteve dhe shoqërisë civile para se të merre një vendim i pakthyeshëm. Në vijim të deklaratës thuhet se na vjen keq që kjo thirrje nuk u ndoq nga institucionet përkatëse, kombëtare dhe vendore, që në orët e para të mëngjesit, theksohet në deklaratë, kemi ndjekur me shqetësim të thellë zhvillimet e situatës në terren, ne u bëjmë thirrje palëve të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin një përshkallëzim të situatës. Ky është reagimi i Bashkimit Evropian, ndërkohë vetëm pak momente më parë ka reaguar dhe ambasada britanike këtu në Tiranë. Në reagimin e kësaj ambasade thuhet se thellësisht të shqetësuar nga mundësia e humbur për dialog mbi ndërtesën e teatrit kombëtar dhe episodet e dhunës në Shqipëri. Mbështesim të drejtën demokratike për të protestuar dhe u bëjmë thirrje të gjithë të përfshirëve të garantojnë që këto protesta pra të jenë paqësore. Dhuna, thekson ambasada britanike, cënon parimet themelore të demokracisë. Ndërkohë, Genta, për sa i përket situatës në ambientet e jashtme të teatrit, numri atyre të cilëve të janë duke protestuar ka rënë. Kjo edhe si pasojë e temperaturave të larta, operatori Samir Gera na ndihmon me pamjet se çfarë është duke ndodhur këto momente. Ndërkohë e gjithë vëmendja, siç mund ta shikoni edhe nga planet që sjell Samir Gera, është përqendruar në pjesën përpara galerisë kombëtare ku ka ardhur aktori Neritan Liçaj, një për atyre të cilëve ka kundërshtuar fuqishëm dhe ka udhëhequr rezistencën disa vjeçare të shembjes së teatrit. Zoti Liçaj është ulur në lulishtën përpara këtu galerisë së arteve dhe me gjasa i do t'japi dhe një prononcim. Genta? Muhamet, unë të falenderoj për informacionet. Ne do t'jemi her pas here në lidhje, në pamje live nga ngjarjet rreth teatrit kombëtar, po ashtu edhe me gazetarët tanë në terren. Ndërkaq, rikthehemi tek emergjenca e COVID-19 për situatën në Maqedoninë e Veriut. Ne lidhemi me kolegen e Alsat Maqedoni në Shkup, Fatlume Dervishi. Fatlume, përshëndetje, si paraqitet situata sot për sa i takon një bilanci të përgjithshëm të COVID në Maqedoni? Përshëndetje nga Shkupi, COVID-19 ose infektimet e reja në Maqedoni tashmë ka kohë që shënojnë ulje, megjithatë numri në bazë ditore vazhdon të qëndrojë nga 20 deri në 30 të infektuar. Për momentin raste aktive në Maqedoni janë 397, të dhënat e fundit ose të dhënat e ditës së sotme akoma nuk janë bërë publike nga Ministria e Shëndetësisë, por çdo ditë regjistrohen po ashtu nga 15 deri 20-22 persona të shëruar. E qartë. Fatlume, ndërkaq, a ka një vendim mbajtje në zgjedhjeve? A mund të mbahen zgjedhje në këtë kohë pandemie atje? Kjo është dilema e ditëve të fundit. Liderët e partive politike parlamentare do të takohen përsëri nesër te presidenti Stevo Pendarovski për të diskutuar përsëri për datën e mundshme të mbajtjes së zgjedhjeve. Qëndrimet për momentin vazhdojnë të jenë diametralisht të kundërta. LSDM-ja, partia më e madhe në pushtet, insiston që të ketë zgjedhje sa më shpejt që është e mundur, mundësisht nga mesi ose nga fundi i muajit qershor. Ka edhe dilema të tjera sa i takon mundësisë juridike ose ligjore për organizimin e këtyre zgjedhjeve, ndërkohë që VMRO-DPMN-ja, partia opozitare, thotë që nuk ka kushte për momentin për mbajtjen e zgjedhjeve sepse ekziston rreziku i infektimit masiv përderisa nuk është stabilizuar akoma situata me virusin. Faleminderit Fatlume Dervishi për informacionet live nga Shkupi.
Nërkaj që lidhemi në Rom me kolegun e Corriere della Sera, Leonard Berberi. Leonard, si po mbyllet kjo javë për Italinë? Përshëndetje Genta, një javë tjetër javë pozitive me rastet të infektuarit e reja ditore, por faktikisht numri të infektuarve është ende i lartë, gjë që nuk frenon kryeministrin e Italisë Giuseppe Conte që dha mbrëm një konferencë për shtyp për herë të parë me prezencën fizike të gazetarëve brenda Palazzo Chigi, pra pallatit qendrës të qeverisë në Romë, tha për herë të parë që do të ketë një rihapje akoma më të thellë në Itali, duke filluar nga data e nesërme, pastaj me datë 25 maj dhe me datë 3 qershor. Rezultati kombëtar është një rezultat i mirë. Vazhdon rajoni i Lombardisë, pra ku ndodhet edhe Milano, të përfaqësojë problemin kryesor i të infektuarve me gati 50% të rasteve të reja. Me që po flisje për lehtësimin e masave, çfarë do të ndodhë, Leonard, pikërisht me plazhet? A do të pres turist nga jashtë Italia apo do të jenë vetëm turistët vendas? Ka pak konfuzion mbi këtë gjë si 2 muaj të fundit me vendimet e qeverisë italiane, mund të themi, sepse ne dim që me datë 3 qershor Italia do të rihapi kufit me shtetet të Bashkimit Evropian. Pra kjo do të thotë që turistët e huaj mund të vinë në Itali, mund të vinë në plazhet e Italisë. Por ka 2 probleme. Problemi i parë është kur do të vinë këto persona? A do të bëjnë një karantinë 14 ditore? Zyrtarisht jo, sepse shteti italian e ka hequr, pra do të heqin nga data 3 qershor karantinën. Por faktikisht ka disa rajone si Sicilia apo si Sardegna që mbasi do të vendosin që turistët që kërkojnë të kalojnë pushimet në ishujt më të mëdhenj të Italisë duhet të jenë për të paktën 14 ditë brenda shtëpive të izoluar. Kjo është një gjë që duhet shikohet akoma, edhe është një gjë që analizohet shumë nga ata që kanë plazhet, që kanë hotelet, që kanë edhe restorantet, sepse në bazë të asaj mund të vendosin edhe sa persona i duhen në punë. Leonard Berberi, faleminderit për informacionet që përcolle live nga Roma. Por si është situata sot në Kosovë? Sa raste të reja ka atje me COVID-19? Lidhemi me kolegen Alberta Ashani për të marrë një përmbledhje lidhur me bilancin e ditës së sotme. Po Genta, dita e djeshme ka shënuar një rritje të rasteve të reja në krahasim me ditët paraprake. Kemi pasur 22 raste të reja me koronavirus, që ka quar numrin në 978 gjithsej. Prej këtyre rasteve, pjesa më e madhe e tyre 16 janë komuna e Ferizajit, pastaj 3 raste janë nga komuna e Prizrenit, 2 raste nga Zubin Potoku dhe nga një rast nga Vushtria dhe Leposaviqi. Po ashtu kemi pasur edhe raste të shëruarve, kanë qenë 22 po ashtu, dhe numri aktiv i tyre është i qytetarëve pra aktiv me virus, është 236, vetëm një rast më tepër aktiv për dallim nga dita e djeshme. Komuna e cila është me numrin më të lartë, që po vazhdon të rritet nga dita në ditë, është pikërisht ajo e Ferizajit, e cila tashmë ka 129 raste gjithsej, dhe kjo si rrjedhoi po duket të jetë për shkak të mos respektimit të masave, për shkak që kemi pasur edhe një reagim të kryetarit të komunës, Agim Aliu, cili ka thënë se qytetarët e komunës së Ferizaj duhet ju shmangën ndejave familjarëve, po ashtu daljes në rrugë pa nevojë e në masë të madhe të ruajnë distancën ndaj njëri tjetrit. Pas komunës së Ferizajit, komuna me numrin më të madh të prekurve në Kosovë, vjen ajo e Prizrenit, më fali, me 94 raste, e Prishtinës me 80 dhe Gjilanit me 78. Po ashtu duhet theksuar se nga gjithë këto raste aktive në vend, vetëm 10 prej tyre janë duke marrë mjekem nga ana e ambulancës për koronavirus këtu pranë klinikës infektive. Prej tyre 4 janë në gjendje të rënduar, 2 me oksigjenoterapi dhe 2 të tjerë janë në mjekim intenziv, dërsa 6 të tjerë janë në gjendje stabile. Po ashtu janë edhe 5 pacientë të tjerë të cilët po trajtohen në klinikë infektive, por që të njëjtit kanë rezultuar negativ, megjithatë kanë probleme të tjera shëndetësore, që nga besohet që numri i qytetarëve të prekur nga ky virus në Kosovë të jetë edhe më i madh se sa paraqitet nga ana e testeve, për shkak se po besohet të ketë arritur shumë më herët para datës të shkurt kur ka arritur në Kosovë, megjithatë deri tani janë bërë mbi 11.000 teste. Të falenderoj për informacionet që përcolle live nga Prishtina.
Por si është menaxhuar pandemia në Maltëzi dhe si ka qenë situata në komunitetin shqiptar, sa të prekur ka patur mes tyre? Ne do të lidhemi në vijim me zotin Faik Nika, ai është kryetar i Këshillit Shqiptarëve në Ulqin. Ju përshëndes, mirë se vini në studion e lajmeve. Përshëndetje, faleminderit juve. Pra një përshkrim të përgjithshëm të situatës dhe mënyrës se si është menaxhuar pra kriza e COVID-19-s në Maqedoni. Në Maltëzi besojmë se po shkojmë drejt normalizimit të plot të situatës, pasi që kemi disa ditët e fundit që nuk kemi të shënuar raste të reja të infektimit me COVID-19 dhe janë 4 raste ende aktive, vetëm 4 raste ende aktive në Maltëzi, të cilët besojmë se ditët në vazhdim do shkojmë, në qoftë se s'ka raste të reja, normalisht do shkojmë drejt zeros. Normalisht këtu në Maltëzi ka filluar të normalizohet situata. Na vjen mirë. Të hapen aktivitetet si që janë bizneset, por edhe plazhet nga dita e datës e 15, do thotë, dhe nga nesër do të filloj edhe transporti publik, do më thënë, ndër qytete. Ndërkaq çfarë thuhet për turizmin? Do të aplikohet turizmi i brendshëm apo do të prisni edhe mysafir nga jashtë? Po sigurisht për të pritur mysafir nga jashtë duhet një koordinim rajonal radh parë, pastaj edhe në rang të Evropës, sigurisht për hapjen e kufive nëse bëhet fjalë. Kështu që Malizi ende nuk janë hapur kufit dhe pritet që nga data 1 qershor të ndodhë gradualisht hapja me shtetet fqinje. Ende nuk ka një konfirmim zyrtar, po besoj se po shkojmë drejt atij drejtimi, pasi që Malizi besojmë dhe urojmë që shumë shpejt të jetë zonë, do më thënë, me jashtë infektimeve, do më thënë, me 0 raste të koronavirusit. Kështu që shpresojmë që së shpejti të hapet edhe turizmi, pasi që unë thash nga data 15 janë hapur edhe barët dhe plazhet, sigurisht me rregulla dhe duke respektuar masat mbrojtëse, të cilat i ka përcaktuar trupi nacional për menaxhimin e pandemisë. Zoti Faik Nika, ju falenderoj për informacionet dhe urojmë që gjithçka të shkojë mirë më tej. Në vijim të transmetimit tonë do të shkojmë tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtë herë për të zhvilluar një bisedë krejtësisht në fushën e shkencës dhe të kërkimit shkencor. Ne do të lidhemi live me zotin Leka Papazizi, ai është drejtori i kërkimit dhe zhvillimit në fushën e mikrobiologjisë pranë një instituti të njohur dhe flet aktualisht nga Maryland, Washington. Zoti Papazizi ka disa grada të larta shkencore dhe në këtë bisedë nuk përfaqëson institucionin ku punon, por ndan me publikun e Top Channel mendimet dhe qëndrimet vetjake. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, zoti Papazizi, në Top Channel dhe që pranuat ftesën për të ndarë opinionet me bashkëdetarët shqiptar. Mirëdita, falenderit. Atëherë, do t'jem pak më koncize në pyetje. Në fakt, aktualisht, ku janë përqendruar përpjekjet e shkencës, por veçanërisht në institucionin ku ju punoni, përsa i takon përballimit dhe luftës ndaj COVID-19? Faleminderit. Institucioni ku punoj ka një pozicion të veçantë, është një koleksion i kulturave mikrobike, që nga përfshin që nga ata që janë patogjene dhe deri ato që përdoren për përdorime industriale. Në rastin konkret, ashtu siç ka ndodhur edhe në raste tjera shpërtimesh, instituti ynë është përgjegjur shkencës duke prodhuar reagent për shkencën. Në rastin konkret, ne dolëm me RNA sintetike të virusit, edhe më vonë shumë shpejt dolëm me RNA e plotë dhe me virusin e ngordhur. Këto kanë shumë rëndësi, sepse po që se do punoj për shkencën e diagnostikës, sepse po që se do punoj me virusin e gjallë, virusi i gjallë, siç dihet, është shumë i rrezikshëm dhe janë laboratore shumë veçantë dhe shumë të numri i tyre shumë i vogël, me cilat mund të punojnë me këtë virus. Edhe në këtë laboratore puna është edhe shkon më ngadalë për shkak të sigurisë. Me materialet që ne kemi nxjerrë kohët e fundit, këto kanë nivel sigurie më të ulët, mund punohet në laboratore që kanë, siç e thash, nivel sigurie më të ulët, kështu që numri i tyre është më i lartë dhe kjo përshpejton shkencën e diagnostikës. Ndërkaj, cilat janë të rejat e certifikuar lidhur me vaksinën? Pra them të rejat e certifikuar nga ana shkencore dhe që ne mund t'i marrim si serioze të mirëqëna. Tani, sot mëngjes pash në faqen e shteteve të Ministrisë së Shëndetësisë së Shtetit Bashkuar ka
1500 eksperimente klinike që po shkojnë në gjithë botën për vaksinat edhe për terapitë, që është një numër shumë i madh. Para 2 javësh ishin 1300. Nga këto 80 janë për vaksina, 60 ishin para 2 javësh dhe 1000 janë për terapitë. 800 ishin para 2 javësh. Ky është një numër shumë i madh. Edhe në fakt të bën shumë optimist që po bëhet shumë punë për vaksinat. Nga ana shkencore, siç e di, çdo lloj teknologjie vaksinash ose imunitare, terapi imunitare, që është shkruar në libra dhe botohet në artikuj në shkencë, po provohet për koronavirusin. Që nga ana shkencore është me vërtet e habitshme, shumë pozitive që po bëhet çdo gjë e mundur për të gjetur një vaksinë ose një terapi. Po, prodhimi i vaksinave dhe i terapive nuk është diçka që bëhet sot për nesër, ajo do shumë kohë. Ka raste që ka shkuar me dekada. Ajo që e shkundi këtë, si thuar, status quo që ka qenë deri para disa vitesh ishte virusi i Ebolës, edhe vaksina në atë rast u bë për 5 vjet që isha rekord. Kështu që në këtë rast, shkencëtarët edhe kompanitë e vaksinave shpresojnë që mund të bëhet në një kohë edhe më të shkurtër. Po natyrisht kjo është një sfidë shumë e madhe, jo vetëm shkencore, po është një sfidë shumë e madhe edhe nga ana administrative. Sepse në rastin personalisht nga ana shkencore ka një material shumë të gjerë që besoj që do të gjetë një vaksinë ose një terapi, natyrisht jo universale, sepse ka grupe të ndryshme jo të gjithë njerëzit janë njësoj. Për shembull në rastin e personave që janë me imunitet të kompromentuar, siç janë jo vetëm ata që janë me SIDA, po të moshuarit ose personat që po bëjnë terapi, kemoterapi ndaj kancerit ose gradë shtatzana, ka vaksina që nuk do të përdoren për këto. Pastaj tjetra që është e rëndësishme është që nga ana administrative është për shembull që kompanitë e vogla, pavarësisht se mund të kenë një teknologji të shkëlqyer nga ana e vaksinave dhe mund të dalin me shumë sukses, ato nuk janë të gjendje që mund të prodhojnë vaksina, sepse nuk kanë fabrika për to. Tjetra mund farë. Zoti Papazizi, shumë që ka thuet në fakt për koronën tashmë, por a ka shkenca një përgjigje lidhur me pyetje nëse është ky virus i ri, një armë ndërtuar nga vetë njeriu? Kam parasysh këtu deklaratën e presidentit Trump të bërkohët e fundit për sa i takon origjinës, pra sa i mund të ketë dalë nga laboratorët e Wuhanit. Ka disa teori, po asnjëra nuk është e provuar shkencërisht. Dhe ajo që desha ti tregoja disa fakte teleshikuesve, sepse e para punës duhet kuptuar biologjia e viruseve. Viruset, siç janë koronaviruset, janë viruse me RNA, siç është virusi i gripit ose i SIDA-s ose i Ebolës. Edhe këto janë viruse që kanë një, biologët thonë që kanë një orë biologjike shumë të shpejtë, ose po që se përkthej në kollaj është ka një ritëm evolucioni shumë të lartë, sepse gjatë riprodhimit të tyre ndodhin mutacione të rastësishme. Ky është një aspekt i këtyre. Patëm një shkëputje në këtë momente, gjithsesi ne ishim me zotin Leka Papazizi nga Marylandi, i cili po shpjegonte lidhur pikërisht me mundësitë e gjetjes së origjinës së vërtet të koronavirusit. Ne do të vijojmë në fakt me zhvillimet këtu në vend dhe pikërisht do të shkojmë sërish tek Bruna Kërçyku. Ne kemi përpara një javë e cila premton për lehtësim të mëtejshëm të masave, por cilat janë masat në Elbasan për hapjen nesër të restoranteve dhe bareve atje, lidhemi pikërisht me gazetaren tonë Kërçyku. Edhe njërë përshëndetje, ndërkohë që për të gjithë mund të jetë një lajm i mirë, hapja e bareve dhe rikthimi pak e nga pak në normalitet, është një punë e dyfisht për këto bare apo restorante që nga nesër do t'i kthehen punës së tyre, por në masa të shtuara. Unë kam pranë me Ergysin, i cili është i punësuar në një bar këtu në Elbasan. Çfarë masa shtesë po merrni për të rikthyer në punë dhe në normalitet? Atëherë, masat janë gjitha masat, po bëjmë disinfektimin e zonës, brenda dhe jashtë lokalit, po kemi vënë masat mbrojtëse dorezat, maskat, disinfektuesin dhe termometrin, dhe tavolinat do jenë në distancë për 2 metrash. A do të thotë kjo që do të keni më pak tavolina, ndoshta edhe më pak punë në lokal? Po, kjo është e vërtet, do më thënë dhe gjys për gjys, po rëndësi ka që do bëhet një hap përpara që do filloj puna, edhe shpresojmë që të vazhdojnë normalitet më vonë.
Ergys, do t'i riktheheni punën sigurisht me maska, me doreza, me termometër apo me disinfektus, a ndjeheni ju të rrezikuar? Derisa kemi maskat mbrojtëse dhe mbrohemi, nuk mendoj se jemi të rrezikuar. Nuk mendoj se jemi të rrezikuar ndërsa jemi të mbrojtur nga gjithçka. Por sigurisht do t'i vazhdoni këto maska. Do t'jetë Instituti i Shëndetit, ai inspektoriati shëndetësor që do të vazhdoj kontrollet në të gjitha baret dhe restorantet për respektimin e këtyre masave. Siç e tha pak edhe Ergysi, do t'jenë disinfektime të përditshme sa herë hapet edhe mbyllet lokali. Punojësit nuk do të lejohen të punojnë pa maska apo pa doreza. Klientët do të duhet të disinfektohen, por janë masa të shtuara. Sigurisht gjatë 2 muajve pa punë subjektet kanë pësuar humbje të mëdha, do të ketë humbje sigurisht edhe në këtë kohë që do duhet të punojnë me kapacitet më të vogël, por gjithsesi do t'i rikthehen pak nga pak normalitetit dhe e rëndësishme. Është mbrohet shëndeti i klientëve, por sigurisht edhe shëndeti i vetë punojësve. Faleminderit Bruna Kërçyku për raportin nga Elbasani. Ne në vijim do të shkojmë në Shkodër, do të shohim se si është situata atje. Klodian Zhivani do të na sjell të rejat nga Shiroka, në fakt e cila së fundmi është transformuar dhe po bëhet gati për hapjen e restoranteve dhe bareve nesër. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje Monika, pas gjithë këtyre ditëve të vështira, besojmë se do të vinë edhe lajme të mira dhe një i tillë vjen nga Shiroka. Këto ditë kanë shërbyer që firma kontraktuese të arrijë të përfundojë pak pjesën më të madhe të punimeve dhe brenda pak ditësh do të jetë rësisht e përfunduar projekti për rikonstruksionin gjithë Shirokës. Tashmë është një pikë turistike me të gjitha standardet, ka ndryshuar tërësisht. Duhet thënë se janë rreth 2.67 milionë euro të investuara nga qeveria shqiptare në anë të fundit shqiptar të zhvillimit, e cila ka shndërruar totalisht pikën turistike të Shirokës, është ndërhyrë në hapësirat publike, është ndërhyrë në gjithë Shirokën, pra janë krijuar një qendër vërtet rekreative duke ofruar shumë për turistët. Nëse deri dje në Shirokë arsyeja vetme ishte për të shijuar gatime tradicionale, tashmë qytetarët dhe turistët kanë shumë arsye, mund të shijojnë bukuritë e rradhat e brigjeve të liçenit të Shkodrës, mund të shijojnë pedonalen e cila është krijuar duke ruajtur edhe traditat e qytetit të Shkodrës, por edhe gatime, ndërkaq do të jetë në dispozicion edhe të apasionuarve pas natyrës, por edhe atyre pas sportit. Duhet thënë se tashmë Shiroka është shndërruar totalisht një pikë turistike dhe gjatë gjithë këtyre ditëve ka patur një fluks të madh qytetarësh të Shkodrës, e cili vazhdon që nga orët e para të mëngjesit në drek dhe edhe në darkë ka një prani të madhe të qytetarëve. Shkodra pa ka fituar edhe një pikë tjetër turistike, por sa i përket gjendjes epidemiologjike të përhapjes së koronavirusit, të paktën në 6 ditët e fundit kemi asnjë rast të ri pozitiv, ndërkaq lajmet e mira vijnë nga të shëruarit, pasi kemi vetëm 15 të tillë. Nëse vjen një situatë e tillë pra sërish në Shkodër, brenda pak ditësh mund të kemi edhe Shkodrën të cila do të jetë pjesë e hartës së gjelbërt. Na vjen mirë, Klodi, unë falenderoj për informacionet që përcolle live nga Shiroka në Shkodër. Në vijim shkojmë sërish me pamjet live pranë teatrit kombëtar, aty ku siç mësojmë përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e teatrit janë duke mbajtur fjalimet e tyre. Duhet ju them disa fakte që ju t'i dini. E para, godina është goditur në momentin që kishte njerëz brenda. Dhe kjo duhet ta keni shumë kujdes, sepse aty ishte një mësim, ishte një luftë. Unë aty kam parë operacionet marincave që i bëjnë për zona ku janë të fsheta, dhe aty punoj sikur të mos kishte fare as opinion publik, as sikur të mos ishte në qendër Tiranës, dhe bëj me fshehtësinë e plot duke thyer aty krenarinë e tyre që ne do ta bëjmë sipas rregullave të ditën. As rregullat nuk respektuan dhe erdhën natën. Sigurisht sepse kishin frikën tuaj dhe ashtu siç e bën, ashtu do ta marrin shpërblimin. Ne do t'i përgjigjemi dhe do marrim drejtësi për këtë tmerr që ka ndodhur sot, dhe unë dua të bëj disa denoncime, dua të denoncoj delegacionin evropian në Shqipëri që nuk ka reaguar ose ka bërë një reagim qesharak krahasuar me seriozitetin e situatës. Dua patjetër të denoncoj dhe më lart se kaq në Bruksel, ku nuk ka pasur reagimin që pritej, sepse një projekt që ishte i Europa Nostra, që është që në 63 një organizatë e prodhuar e mbirë nga Europa, ata nuk e mbrojtën foljen e tyre ashtu siç duhej dhe me atë vendosmëri që duhej. Unë këto i akuzoj. Sigurisht akuzoj nga sot e tutje çdo parti, çdo lëvizje që nuk kalon
në një front përbashkët për të filluar protesta të patalueshme deri kur të bëhet me fjalimet që po mbajnë përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e teatrit apo aktivistë të ndryshëm pranë teatrit kombëtar këtu në Tiranë. Nëse ne nuk reagojmë, do i japim kurajo atyre. Dhe prandaj duhet reagimi jonë që ne t'u apresim. Ne do të vazhdojmë në fakt her pas here të kemi këto pamje, por do të shkojmë njëherë te gazetarja Elda Menga për të mësuar më shumë lidhur me një vendim të mundshëm nga ana e Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj për qëndrimin për teatrin në vijim. Vijon mbledhja me dyert të mbyllur agenta këtu pranë selit së Partisë Demokratike, ku opozitarët e bashkuar po diskutojnë edhe vendimin më të pritshëm të opozitës pas shëmbjes së teatrit kombëtar. Në minutat e fundit i është bashkuar kësaj mbledhje edhe kryetari i PD-s Shpëtimi Drizi, ndërkohë të pranishëm janë pothuajse pjesa më e madhe e aleatëve të Partisë Demokratike. Monika Kuremadi ka qenë vetmja e cila është shprehur më për mediat agenta, duke dhënë edhe opsionin më të mundshëm të tryezës së opozitës së bashkuar, që është mosbindja civile, ndërkohë ashtu sikurse e kemi njoftuar edhe më herët, bojkoti i Këshillit politik ditën e hënë pritet të jetë një tjetër vendim i fortë i Partisë Demokratike, por ka pasur të paktën mendime dhe opsione të ndryshme për vendime të forta politike që opozita e bashkuar pritet të marrë në ditët në vijim. Me sa duket tashmë ujërat janë trazuar pas prishjes edhe dhe shëmbjes së teatrit kombëtar dhe pritet që opozita t'i rikthehet aksionit të fortë politik, por edhe opozitar të saj. Ne jemi në pritje të përfundimit të kësaj mbledhje për të mësuar ndofta edhe më tepër detaje se si do të shpërndahet edhe aksioni opozitar, nëse do jetë mosbindje civile, do të ketë përhapje pothuajse në të gjithë vendin dhe si do të vihet në zbatim për shkak edhe të masave shtrënguese të COVID-19. Kemi kujtuar më herët edhe gjendjen e jashtëzakonshme e cila mund të kufizojë në këtë mënyrë edhe të pamundsojë aksionin opozitar, por Monika Kuremadi ka qenë fort në deklaratat e saj ku ka kërkuar nga qytetarët që të mos i binden shtetit të Edi Ramës dhe postobllogqeve të vëna nga policia, ku do të paktën në ato zona ku nuk lejohet edhe lëvizja e njerëzve apo e automjeteve për shkak të masave shtrënguese të COVID-19. E qartë, Elda, të falenderoj për informacionet, me sa duket është mbledhje, nga e cila pritet shumë çka të dëgjojmë, duke pasur parasysh që në fakt ka gati rreth 2 orë apo më shumë se kaq, që zhvillohet kjo mbledhje dhe ne jemi edhe në pritje të daljes së rezultateve të saj. Ndërkaq ne shohim live aktivitetin e përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe aktivistët të cilët janë duke mbajtur fjalën e tyre, njëri pas tjetrit, në protestën kundër shëmbjes teatrit kombëtar. Ka marrë vesh që në Krujë do të zhduki një lagje komplet, sepse është rindërtimi. E kuptoni çfarë perversash janë të bashkosh bashkë rindërtimin, epidemin, pandemin, shembjen, edhe ku ta diun masat e Ministrisë së Shëndetësisë etj. Këto mund t'i bashkoj bashkë vetëm një pervers. Unë i akuzoj ata të cilët besojnë akoma te pandemia, sepse kjo pandemia e shpikur dhe e ushqyer ka Kemi qenë pra bashkë në një transmetim maraton të nisur qysh në orën e mesditës e të fokusuar tek emergjenca e COVID-19, por gjithashtu edhe tek zhvillimet e teatrit kombëtar menjëherë pas prishjes së tij në orët e para të mëngjesit. Unë ju lë në vijim me një material i cili i referohet pikërisht këtyre pamjeve, prishjes godinës së teatrit kombëtar në orët e para të mëngjesit nga Instituti për Mbrojtjen e Territorit pas vendimit që mori para disa ditësh Këshilli Bashkiak për prishjen përfundimtare të kësaj godine. Për më shumë zhvillime nga ajo çfarë po ndodh aktualisht pranë teatrit kombëtar, ju mund të qëndroni edhe në kanalin Top News, në kanalin tjetër, pra Top News, ku do të ketë pikërisht live situatën nga ajo çfarë është duke ndodhur aktualisht pranë teatrit kombëtar. Që qëndruam së bashku në këto rreth 2 orë, transmetim të drejtë për drejtë. Ju uroj shikim të këndshëm në vijim, bashkë miropafshim.